Woke up in the same box, slept on the same bed. Watch another day pass, faded, trying to make bread. Better get make sense of all that I face since. Friends that I lost, the one that I'm gaining. Girl that is my world, the world to keep changing. Spinning in a swirl, whirling through the mayhem. Itching to unfurl, turning as the pages. Stories out my mind, stories that'll raise me. Back into the sky, that is where you came from. Trapped in this high, trying to be the same son. Bag it up and jo, përshëndet je qithve, unë jam Gafi dhe sot jenë rekte me një vlog tjetër. Dumi u kalzu mas pari Keren e rrit, Gafi që ka blen një kërë të rrit. Beshtoj që kam ju pëlqy, kjo është pro Keri jenë. Jo, pra se po bëja i gore. Titulli kësaj videos është e kum bleni kërë tri, ama ky Keri nuk është. Në fakt është edhe jemi, po është i Bobit. Bobi e vëzit këtë kërë, du mi u kalzu disa sene ky kërë që i ka. Qërë, jo mas pori këtu në kërë, është pak i vogël, ama është i bukur, seriosisht. Që një djemë, pianisim, ky është Lancia. Vetur italiane, është 2.4 motori, ka 178-165, nuk i disa i ka. Po shka ma e rëndësishmja, për shembul, e ka një televizor të vogël, radio, CD-a, kasetofon, manual është, e ka këto, e ka bagajin e qelish me pull, zoshnika ka atje, pasqyre, drita, edhe shka ma e rëndësishmja për shembul, kur du me qitë telefonin, me mush, me wifi, veç e qesë që të udjem, qërni? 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 Ja nisi mu mush, a përshe? Oshtë të u mush me wifi, iPhone-i. Edhe momentin që vjeni notification këtu, natën për shemull, qysh jenë ato vozit, vjeni notification piktuit, del drita, komplet mushët këtu. Jo, vëdjen se po bëja i gare, arsia sot që pju kalzoj, po nese, pritni edhe një sen t'ju kalzoj, këqoni kërë e qesën kontakt dhe turën. Si që pëshin një, dritat e vjetri i kena lëshut. Që një dritat e viti 3. A keni po në erkerë me që ka shumë probleme. Këto duhet me shtinë kompjuterë dhe mja hek këtë qëto gabime. Unë me gjithë se nuk kom bo video moti, vloga, sot e kom një vlog special një kalzu se BMW në Gafit ku e kom. Për momentin, jom pritash ju kalzoj ku jom. Deshta mu siguru pak ma shumë, po ta ma mosh sak se është logja në Arbonion për momentin, Prizren. O shumë ofër Prizrenit edhe e kumë pru BMW-en këtu. Qërën e për momentin e kumë BMW-en qëtu edhe kumë marrë me bo një ndryshim të madhë sa i përket interiorit. Elektrogarazh Enveri. Këta djemët më kanë befasu. Me bo me po se qa më kanë bo qëta shmrena keni me po, jom që ditë edhe vetë. Po jena halot të bo disa ndryshime. Për shemë më mrena nuk mundi me po që unë ndryshu diqka kështu adin sa i përket volonit, karikave ose diçka tjetër. Ama, kur hypim këtu, vesh ta hekim qëto, mos pja thejmë. Që për momentin, jena tu i bo këto prej dverdhave në gjyren, përbojna në LED. Dhe më thonë, kam u konë kaltër. Po probleme pas ka pak që kjo mi u hek sa pesha. Ama bohët. Që një djemë. Unë e tash, pëm që liderën. Edhe, vesh po du me qitë në kontakt për ju. Qërë një poshë që ka djemë, këtë dritë, dhe më thonë LED. Qërë një djemë, vështë të nëri muzikën, që vështë një, poshtë është LED, naltë është LED, kënej këtu këtë poshtë është LED, mrapa LED, do më thonë, ja kumë gjithë djemë, ambient lighting BMW-s dëgafit, që kumë posë rekomendimet më dhoja, që më keni thonë gaf qitja ambient lighting, qitja mrena ledat, ja kom qit. Ju tash keni me pyt pëse kënej nuk ka për para, për arsye se kënej se a kena qit se e kumë posë një penges shumë të modhe, se mu më qelen në dyjon këto, e ledin nuk ka kun gjitit këtu, edhe për këtë arsye nuk ja kom gjit këtu për para, po në vend kësaj e kumë bo qëtu, si që peshini, tash dalë prej ta është dalë prej këtu jashtë edhe ju kalëzaj e pëshini që është shu bo këtu komplet ledu bo këtu atje edhe mrapa këtu që shu kalëzova do me thonë, edhe për mas ku kanë qitë këto dritat, a? A këtu për mas e pas në dit?
Më pa të thënë jo, ama e pas kanë bo. Valoj, seriosisht e kom, më kanë thënë që jo këta dy mra pas se nuk e kanë vendin, po ja pas kanë qitë. Për fatë mirë. Shëni, edhe këtu led, edhe këtu poshtë, për tash drita që s'po shi, do më thënë që o ditë, nuk po shiet, që atje këtë led, nalt led, poshtë led, do më thënë ka dollë shumë bukur edhe djemë besomni që nuk po vrehet. Besovni që nuk po vrejt që i ka bot dikush, po po mdogo si mi pas bo fabrika vet. Tash jena tu im shel këto edhe me po bashkë ta mam se qysh ka mu dok. Qëni djem, masi e bonën pak tërë, qëni mrena krejt kalter, all blue. Shumë bukur. Edhe kena mundësin për mes telefonit mi andru komplet qëfar dojmë gjyra. Për shumë qëfar e bëjmë këtu e kena bo purple, apo rose. Qëre ku e kena krejt rose mrena. Shpeshini, po do këtë ekstrem bukur. une pju thëmë, fabrikisht me mi pasbo, në faktun e i kum pas fabrikisht këtu poshtë, ama i kum pas shumë dopta dhe vesh një ngjyrë portokallë të kum pas. Ama ta që i kom mundësien e gjatë dhe 4 ngjyrave me bom rena, ohoho. Qërë sa bukur. Une djem pëdu prej juve në koment me mshkujt, mi kalzu gafit se a kena bo mirë, a kena bo keq. Edhe kom qef, për këtë ju që doni jeni të interesu me bo kësi far loj, si kur gafi që i ka bo ambient lighting me aqit veturës tonë, nuk, që se nuk e keni, atëre një Instagram, ju lo këtu. Atëre Instagramin e keni këtu, e shi një foto komplet electrogarage.nveri. Që se doni veç pakten mu informu se sa kushtojnë, ose qysh bon, ose a i bon, ose bon veturës tjo tonde, atëre veç mundën e mi shku mesaj, mi interesu, ose në që se jenit Prizrenit, mundën e më ardhë këtu shumë offer, është Arbana, ose që se jenit Arbanës, e dini kosht, edhe mundën e më ardhë mi vizitu këta djemë. Këta djemë nuk bëjmë veç ambient lighting, mrena po komplet që ka vetura, do më thënë elektronikën që e ka problem, ose qëfar defekti ka motori me anë të elektrikës, diçka atëre, komplet ajo problemi regulohet. Nuk është të veç vetura gafit, këtu mundeni me po dhe pjot vetura që nuk kanë orë për ambient lighting, po jonë defekt në për motora edhe në përsene. Një garo shumë e madhe edhe shumë e bukur. Do më thëmë kur është BMW-ja gafit këtu. Edhe ka kjo në akni. Ta është djenë veç edhe këto nalt, do më thëmë kena mja bo led këtu edhe mropa. Do më thëmë kena mja qitë dritat led edhe me përfundu po jetin. Tani kom e bo dhe diçka tjetër. Po tani këshu i më vazhdim me investu halot diçka tjetër në BMW. Boni shumë like-a edhe më tharoni mja bo follow Electro Garage Enver, shtu që e keni foton edhe mu interesu në që se doni për veturat të juaja mu dok ma bukur në interior. E, më në djem, që shtu kur shkojsh para vaktit të mjeshtri me marë kerin, që shtu të shtin me punu edhe ty, që jom të jamajt këto edhe blicin me një dorë dhe e za shkon mi marë këtë drita, që një djem. Full LED, do shta më njës ma bo një kjerin. Ku jeni shok? Kjo bosi, që ki emrin? Andi. Andi, sot ka dal me biciklet, me shetit në lagjën Arbana, edhe ka bicikletën BMW M760Li805, edhe është u lak këtu direkt po bjeshi, po s'ka lidhe se kjo nuk o sheqer mu shkri. A o qashtu? Aaaa, që kjo kjeri ri i gafit? A po t'pëlqen? Keri ri i gafit, a ki me thonë nëjsem për shikus që në këshyrin? Qka duhet me bo këta shikus që në këshyrin? Like edhe subscribe. Qo njo be boss? Qo njo me kup, kejt like-in me kup. A t'ka pëlqy BMW-ja që jom të e ndrejt? Hajtë se edhe në video e shë vetën edhe BMW-en. Që t'ashti kalëzë e këtyme se qka o të undru për momentin. Po ndrojt që kjo po bot led djem edhe qëto drita, qëtu trikfercit, i ka qështu t'verda, po kena mi bo led edhe mrena. Peshit një këto të komt, led i kumë bodjem, se ju në konë dverda e sushike sen, njëjt edhe të pjesa tjetër këtu, po edhe nalë këtu djem i kumë bo krejt do me thënë, edhe këto krejt komplet, vërë se do të me shtin kontakt qëto, që, full led, do me thënë saba, krejt leda e kumë bo, peshe, qere, edhe këtu leda, krejt, gjithë këtu leda. Që edhe këtu i dhezim këto dyjat, do më thonë, më nxes u bo mrena. U bo më nxes. Apo të pëlqen, bos? Po. Andi. Që edhe këj mjeshtri këtu,
Po na mundëson këtë bukurimi apo BMW-s. Tash do të me qmëntu këtë qëtë pjesën këtu. Edhe mi bol LED edhe ato të këfercit. Unë e zdi shka me thonë ma shumë t'i vesh paranonit jem vesh një dite ku majtë kjerin këtu. Këtë qëto ndryshime mu kanë bo. Këto ndryshime bojnë vesh të elektrogarajë Enveri. E dini ju ku me ardhë? E dini. Te kush? Lodgje Arbona. Hajtë edhe njerë? Te Lodgje Arbona. Te Lodgje Arbona. Atësëm servis Enveri. Bravo, qonjo. E, bosi. Fedin kuj. E, ma ka marrë zonë, këtë asho YouTube t'u bojnë nëjë ditë. Bobon. U bobone, unë e përkosti. Rikëthim të shpia. Po, alo se kom kryu, du nga mi u kalzu edhe natën që shdalin ato ledat në kerë. Edhe unë e du mi prezentu një produkt. Është Apple AirTag qëtu. AirTag-i është për qëfar do seni, për shkakun kjo GPS. Këto mundeni me qitë në qelësa, mundeni me qitë në kulet, mundeni me qitë ku do që ju ka qefi juve. Dhe dhe në gjose doni, mos me hu produkti juj, ose paketa juj, ose kuleta juj, ju e bleni një AirTag edhe e shfrytëzoni. Nuk o video sponsorizune, po kom qef mi u kalëzu se asune vetë se kom di që ekziston një produkt qësi. Unë e këtë produkt e kom ble ekstra për belën. Do më thënë, ku mi a qitë belës këto, edhe her do kur që ose bela ljargot prej shpijes, ose e merë nëj kush, ose e vjedh nëj kush, se shqiptarët kanë qef me vjedh, na mujna me gjithë këto pa pik problemi. Do më thënë, ku është mëra jo? Qe ku është? Apple AirTag. Bela, hajde këtu. Qe këtu përkura në kalëzon që me Find My Mobile ose diqka, aplikacion që e ka iPhone-i, dhe më thonë e detekton, me njerë e shenë ku është. Ta është navesht që a hekim qëtë letër, dhe si mojnë të që a hekim këtë letër, dhe më thonë aktivizohet me njerë produkti. Që? Që e unia, po? Unia një zoj e kësaj që u aktivizu. Ta është në telefon këtu, në telefon duhet me lëshu Bluetooth-in që? Upgrade your account security, okej. Okay. AirTag use end-to-end encryption. Do më thonë po lyp me bo një update. Unë e vesh ta regulloj këto dhe këthejmë prap. E kënë anaj vjerë. Fin një vjerë. Të një vjerë shtesa të. Lepuroshi. Deshi lepuroshi të bënd të një mrekulli. Të vishe me tesha, por si kur njeri. Veshi pantolonat, këpuce e lek. Por në Zvicër porositi sa atë me qëstek. Mirë po të ngrotit, i shkoj puna huq. Sepse në Zvicër porositi, sepse në veshët e gjata i dulën në kapuq. Bravo. A lësu bo? E pas në haru pak. Tona e problem dulë, ku ndot me bo update gjithë qysh telefonin, verzionin 14.8, verzionin e fundit të iPhone-it, edhe zdi pse s'ka fokus! 14.8 u ka bo update, edhe tash djem që e kena apet këtu, Find My iPhone. Që ku është Find My, shkojte aplikacionet Add Item, AirTag, AirTag, Apple ID Settings, OK. Që ku është AirTag-i? Connect, vesh po duhet me prek. Connect, Backpack, Bike, as njona jo, këqyra e keni wallet, do më thënë qanta, qadra, qelsa, gjaketa, headphones, handbag, kamera, bicikleta, backpack. Për krejt mundi me boj qëtohën e përshkoj custom name pe boj use this iPhone, okej. Okay. Unë e pja boj emrin Bella. Continue. Chosen emoji. Që ka qëtë emoji një abona Bellës? Qenushës. Një e registrova Bella. Që ka është jem? Po bojt Bella. Edhe... u bo djem. Që kjo është do më thënë logja jem, unë e mujt djem të ashtu me lëshbo play sound. Do më thënë momentin që hup në herë e lëshoj këtë zo, edhe mujt me shku mi u afru, do më thënë me gjithë bashkë ta mam kuo. Edhe për shemull, këtu e kom notify when, jo, lost mode edhe find. Për shumë që se bëj find, do më thënë këtu ma qëtë me njerë ku jom. Here, që, a përshë offer jam. Shumë është një sen i fort. Ta është që kalëzoj diqka. Këto, ndoshta nuk e keni ditë që une e kumë ble këto për belën, do më thënë kumë ja qitë në qafore këtu, edhe në qofë se më hu bela, atëre,
Muj me gjithë shumë letë. Po edhe Bella o një qenë shumë i menqëm edhe shumë i mirë që nuk më largot edhe në qofse e lo zgjidhë. Dhe më thënë, jo që ajo mundet me ik pineve, po në qofse në e rast e harojmë diku ose u largot diku pa vetë dëshirë ose e mashtrojnë e qenë nusht tjetër edhe su në gjenë më rrugën, unë e muj me gjithë letë Bellën me këto. E provojna. Êshtë dje mune e kumble edhe këto për mi janë gjithë përshallë këtu hinë e që ajo kjo farë Apple AirTag-i, qëtu hinë edhe këto mujmi a qëtë në qafuarët e Bella. Edhe... që këto peqes. Oshtë shumë lehtë me qëtë djenë. Që? Ku e ki qafuarën? Hajde të shumë qafuarën? Që ku e ka qafuarën njerëz? Edhe të gjej një mënyrë për mi a qëtë qëto veç. Prit, Bella, prit. Bella, prit. Qet njërës. Nalu, që ku e ka Bella? Tash ku do që shkon Bella e kom telefon. Për shemull. Prit tash e këshyrën. Që për shemull, Bella o këtu, na e prekim veç find. E prekim find edhe që shma qetë këtu që u afru Bella. Qire? 1 meter, që 2 metra u largu, 3 metra, 4 metra, 5. E ti su shko atje? Hajde, beba. Shko, ngoj, ngoj. Që e për largu, që 6 metra, 15 metra, që të shapet po vjen, që rështu orë, që. Ja, shko mujna, edhe pëdojna me largu edhe s'po mujna puna që s'po larguot. Që ofër, mujnë me alë shukë shure, ngoj. O shtu këqyrë. Kur mirë. O doj, që akën dy shukë të? Dritat bre. Së pore. Ooooooo. Oh my god, sa bukur. Që kjo muzika shkon? Cila? A vë shi jetë krejt? Par, pali dhe muzik. Li! Qite, hajt. Komen që tjetër? Ty li që fare. Hajt. Qita, shindroj. Le, që kjo është? Hajt, një. Le, të kuqë, qasë e, qatë të qëtë ma, për dhe e vjullëta. Ose dhe që kjo e mire. Jo e vjullëta ma. Jo, përshëndetje, sot është ditë e mërkurë, në Prizren i thojnë ditë e pazarit. Qfar ditë o sot, qfar do të o sot, në fakt është 22 shtator viti 2021, ku sot Jusufi e ka ditë lindjen? Happy birthday to you, oh happy birthday to you, aman, aman. Sot Jusufi ditë lindjen e ka, edhe kena mi a festu ditë lindjen, po Jusufi nuk e din që kena mi a festu, besoj që kam e menu që s'as torte si kena blej, as durota, as kurgjo. Po, edhe diçka shko ose një ma i rëndësishëm sot gafi është të shku për momentin me marë vaksinën e COVID-19 shit, anti-Covidit. Shpresoj që nuk kena mu bo zombi, as nuk kam e na qit na i qip në krap, po kam u kon vaksin anti-Covid që kena mu kon të mbrojtun prej saj. Tash si pas teorive konspirative, njerëzit pëthojnë që nuk bën mi marë këto vaksina se ju bëndom, ama ju duhet krejt qka bojnë me bo dhe ju se njerëzit nuk jonë budoll me marë vakcina, kojmë na e marim vakcinën e anti-Covidit. Ju afru koha dhe gafit me marë vakcinën. Pa tut na! Na bona, as videoa? Ja. Zgudzoja? Jo. Okej. Deshta me bo video të e marrë vaksinën, para me no, dulla e mjekje e tha ndalo, tha me bo fotografie video, për arsye se s'kom qepo mu përzim pun. Koja non, në kretë botën vaksinon, njerës të bojnë video e shka s'bojnë, njerë i qotë, thot, zguzon me bo video, a ki mundë si me nalë. Po si të qoftë, vaksinoni njerë, edhe isholla e shetë qaj doktoresha këtë video edhe e shetë për që fa arsye e kumë posu në videon. Edhe saksishtu ne i kalzova edhe pse, po... Pi pengojsh anë punu në asaj se s'po mu ike vaksinimin me ma bo. Kesh të shku në shpi, i thira të shpi s'tash, a ka nëjse në ma ungërbuk në shpi.
Fan kur që ishë pëse si e të ongër jashtë. Edhe une, shku me shku, ku me shku, erdha në KFC. Që kohët jem, menuja jem e preferume, që sa herë vinë KFC, gjithë që si sa një marë. Coca-Cola, onion ringsa, potato wedges, edhe sos me hudër. Dhe një dy hot wingsa. Tash njerët ka me bo një challenge se për sa sekunda pe ha që të bukën hamburgerit. 3, 2, 1. Pse kesh budolla, dukon unë që shtu me bo challenge-a. Hajt njerë po a bukë ta një shimi. Erdha në shpi, pja boj një prank jusohit për ditë lindje. I kom qëta 100 euro. Kapi në grusht, pipaloj. Edhe kur hi në dhomja boj shumë urimi, a qelja boj shu tak. Edhe ja jopi këta, kështë pja jopi për ditë lindje. A normal në nësë këmja dhomë këta parë, po është tak shu reagimin e ti që ka me bu. Shumë urime për ty, shumë urime për ty. What the fuck? Shumurime, shumurime. What the fuck? Në shënërë. Pse asë për dusha? Po mërë. Ha? Ha? Shka kime bo me një shënërë? Nështi. A mi mërë ato pore. I kurët. Mi mërë këtë poret, a mi poret. A mi poret. Qa ashtu. A din një shënërë, a din shka bojsh me këta? I këshu se ta shëm... Jam të lëjtë. Ku je? Së go. Sa këtë i ki bo? 11. 11, a? Mo, bre. Ik, bre? Një, dy, tre, katër, pes, gjasht, shtot, tët, nën, dhët, 11. Dë muaj. Zi, a kime i lajtë? A qëta bënë? A qëta bënë, ha? Bënë. A këta thë që këna me shku në pej të rrënë? Ha? Ha? Në pej që këna me shku. Ta është vënu, po koronavirusi është në pej. Njerëz prej aty në seneve tjera që i bona në interior, ta shvendosa në eksterior me po sene që e kum pos pimoti. Edhe qëtu në servis, ka me mi bon një merakli kjerit, qëto kurtne, do më thënë të kaltër ta që ma pat pru daki në gjyrën. Qërë e felnja, me gjithë gumë. Edhe pak dita një ndroj këta, do të mja që dimrit edhe me vazhdu për dimër me vëzit. Jam shuar për momentin për pasru me këtë spokje. Brushet që likët. Brushet që likët. Mja hek këtë gjyllën që e ka, por mja shtrit anë në gjyllën ku t'ja e kur t'ja lymë. A do më thëmë, s'po di, nasha ka me bo me brushet, ka me bo me pistol. E këshyrën një, e? Qështë ka nevoj, që ashtu ja bojnë. Ka me dojnë bukur, po menoj bukur që ka me dojnë, nuk e di. Qërë njërë sa pluni o t'u dojnë prej për këtyne. Këto dojnë gjithë qysh. Sen i parë që duhet me bo, mi pastru, pastrimin mi a bo. Mi zbardhu mirë që është një gjyë papluni. E tani që kjo është në gjyra, është gëtë blu, edhe besoj që kanë me dojnë shumë bukur. Sidomos kërja qesim edhe felnet, dalë hëllo ma bukur. Kja njerës procesin e pastrimit e kena kry. Normal këtë bashkë mi pastru ajo së është e mushme, se
veç pi fabrikës mi marë. Po, jenë pastru bagi si shumë dhe tash po fillojmë me ngjyros. Na kanë rekomandu të paketimi i kësaj që u plenë Zvicër, që duhet gjithë qysh me brush, dhe më thonë mi lykta. Që ose i kishim ly për shamull me atë pistolin asi, kishë dalë ma ndryshe dhe më na kishë vonu shumë ma shumë, kështu që kena vendos veç me brush. Edhe besoj që ka me dalë mirë, që apo thu Gencë? Për normal jemi të shku si pas rekomandimeve se qysh nga ka dhonë në fabrika e kësaj lojit në gjyros. Jemi të provu, besojmë që ka me nga dole në. Aj, se edhe që s'del, bojmë e sen tjeder. Marim spray dy erove e në gjym. Se nga mësona me Zvicrës. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Ky është djali Agjës tem, ose për ndryshe djali Migjës. E ka emrin Exxon. Qërni veç sa të njëtë jena. Ja, ja. Mu më duhet veç edhe pak merit mjekrën, një zinqirë pak si ma të gëgatë se unë e shkurt e kom, i shkurt më po pak edhe na jena vlazën, binjak. Qërni, këtë në komend, kush do që eshe këtë video, edhe kom qef për juve në komend me shkujt, a po përngjojnë a si më konë si me pas vla, apo si më se pas kur gjo. Kur gjo, qërni. Kom qef për juve me dit. Kom qef me dit për juve, që këto jena të i bo, halo, hajde me bo. Esë qërë qështë të dalë. Qërë që kjo ngjyra që jena të e bo, kom shpresu që është pak ma e në shelë, po edhe pse ka dalë pak qështu e qelë, prapë po kom qef një menim për juve me marë, ashtu kështu mu po më pëlqenë, juve dhe mos mi u pëlqi mu po më pëlqenë, atin. Sa është problemi madhë. Boni like a shumë më saroni. Qërëni. Qërëni sa është të dalë sa bukur. Qërëni. Qështu asë njëherë se kumë pasë. Shikus të ndërruar, si fat pretendiveve të gafit, sikur që shkum thonë para disa videove që i kum bo, që kum kaldu fejnë të reja, që kum janë gjyros këto, e kom di që kanë mi dojnë mirë edhe shumë super kanë dojnë. Qërni, qëfar ndryshimi u ka bo djem? Qërni? Shumë like atë djem du shumë. Dhe kaldzom një drejt se a i kanë dojnë mirë. Që këtu i kom atë mdoja pak, mundën i vetëmi po. Gjithashtu edhe e falenderoj shumë Dakin, është produkti Daki që më ka qu prej Zvicrës edhe pa pritu hiq, veç ka thon gafi adresen edhe unë ta qoj. Do më thon këtë ngjyrë në kom që 4-5 muj edhe sot djerë dita me përfundu. Qërë njerëz erdhëm këtu, kena bodhët një ndryshim. Kur do që e qeli unë e derën, kur bodhët tërë, do më thon, i del logoja e BMW-s në tokë që. Ama tash mas jo është drit hala, nuk po shijet. Po tash, njetin sen, në fakt që i kun bo gjonat e zi, pi bojna edhe këto shtopat mropa, pak shkleza. Kus ka thonë? Gjallio a gjesta ma i miri. A din që sa më thotë, o, bonja, unë e si a boj. Veç një dit e pom një model që shtu të diqka, me këto shtopat e zi, edhe vendosa edhe unë e mi bo. Qek nej ka, është normale kështu, qek nej të e bo pak ma zi. Që e shikus të ndëruar, zi, folje, pa folje. Që njerës këshurni, komplet përfundimi videos. Që edhe ledi mrena. Këtu e njës prej këtu. Për para, dhe komt. Ona është me një që aty. Që, në katër dyrë. Se di që a kun bo, a kun bo mirë, a kun bo keq, kom qef këtë ju me më kalzu në komente se api ju pëlqen tash BMW-a gafit, a ma shumë pi ju pëlqen tash, a që shukon në fillim kër e kun pas bo review-vin.